Zonja dhe zotrin, ju përshëndes drejt për drejt me edicionin informativ të orës 15 këtu në ABC. Ndalemi fillimisht me informacionet më të fundit. Për ditë e më tepër, në rrethin e Krujës po raportohen shoqërime dhe arrestime të banorëve të cilët akuzohen për kultivim të kanabisit. Në fshatin Halil, gati gjysma e banorëve janë të penalizuar për kultivimin e lëndës narkotike. Gazetarët e televizionit ABC udhëtuan pranë këtyre zonave për të patur një panoram sa më afërt të vërtetës. Vetë ata rrëfejnë se është pamundësia për të kultivuar produkte bujësore, arsyeja që i detyron të shkojnë drejt krimit. Sipas tyre, shkaku kryesor është mungesa ujit për shkak të dëmtimit të sistemit të kanalizimeve, një përgjegjësi e drejtë për drejtë e strukturave të shtetit. Për më tepër, në fund të këtij edicioni do të ndiqni një material të përgatitur nga gazetarja Nevila Dervishi. Mbetemi tek e njëjta tematik, ka qenë DEA amerikane, ajo e cila ka sinjalizuar që në fillim të operacionit RADA, policinë shqiptare se në portin e Durrësit, në kontenierët e kompanisë Alba Exotic Fruit, ka patur mbi 17 kg kokainë që vinte nga Kolumbia. Pas 11 ditësh në port, policia arriti të gjejë edhe sasinë tjetër prej 6.5 kg të lëndës narkotike. ABC zbulon se ka qenë DEA amerikane që ka sinjalizuar autoritetet shqiptare se në kontenierët e kompanisë Alba Exotic Fruit duhet ishin fshehur rreth 17 kg kokainë. Nda dhe policia shqiptare, pas zbulimit 11 ditë më parë të 11.6 kg kokainë në portin e Durrësit përmes skanerit, vazhdoi kërkimet në të 10 kontenierët e tjerë të kësaj kompanie. Pas ditën e së premtes, u gjetë pjesa tjetër prej 6.5 kg. Këtë herë jo përmes skanerit, por qenve antidrog. Lënda narkotike ishte fshehur në motorin e kondicionerit. Aktualisht në Burg, ndodhet administratori i kompanisë, Bajron Gumeni, dërsa vllajti nga nëna Eduard Dauti, pronari Alba Exotic Fruit, është ende në kërkim. Gumeni, kur u arestua, deklaroi se kishin porositur vetëm banane dhe nuk ishin djeni për drogën, por gjykata e Durrësit e la atë në Burg. Hetimet nuk do t'i ndjek më prokuroria e Durrësit, pasi ka shpallur mos kompetencë. Ato do t'i vazhdoi prokuroria e posaçme antikorrupsion. Nga të dhënat, ngarkesa ishte nisur në 8 korik nga porti Pireut dhe ka mbritur në atë të Durrësit në 11 korik. Kontenierët me banane vinin nga Ekuadori. ABC ka mundur të zbardh skemën se si 4 të arrestuarit për mashtrim dhe falsifikim dokumentesh, mes të cilve 2 shqiptar dhe 2 kamerun, kanë mundur të përfitojnë 4 milion euro nga 10 kompani të huaja në 9 shtete të ndryshme. Kreu i këtij grupi ishte kamerunasi 34 vjeçar, ndërsa 2 shqiptarët kanë patur rolin e personave që do të regjistronin në QKB 17 kompanit fiktive. Gjykata vendosi këtë të shtunë që 4 të arrestuarit hetohen me mas sigurie arrest në Burg. Prej gati 2 vitesh, 2 shtetas Kamerun dhe 2 shqiptar mashtruan 10 kompani në 9 shtete të ndryshme të botës, duke regjistruar në vendin tonë në QKB 17 kompani fiktive. U desh dyshimi i një kompanie të huaj për një skem mashtrimi, e cila sinjalizoi një bank të nivelit të dytë në Shqipëri se klientët e tyre po binin pre e personave të pa identifikuar. Pas kësaj, banka e nivelit të dytë njoftoi autoritetet shqiptare për këtë dyshim. Hetimi ka nisur në fund të vitit 2020, pasi kompania ndërkombëtare ka referuar se dikush po tentonte të mashtronte partnerët e tyre nëpërmjet një llogarie të çelur pikërisht në një nga bankat e ndodhura në Shqipëri. Në një vit hetim, rezultoi se kreu i këtij grupi mashtruesish ishte kameruni Donald Anu. A i së bashku me bashkombasen Marie Goufan kanë kontaktuar nga njerës të njohur në Shqipëri, dy shtetasit shqiptar, Fatbar Danja dhe Gentil Kupe. Njohja mes tyre është bërë në përmjet personave të tret. Referuar dosjes së prokuroris, thuhet se Donald Anu u kishte kërkuar dy shqiptarve me mirëbesim që të hapnin llogari biznesi në QKB në emër të tyre, pasi a i vetë nuk mund t'i hapte, për shkak se nuk ishte leje qëndrimi në Shqipëri. Nëpërmjet njerëzve të tjerë, Donald Anu u dërgonte para në llogari nga jashtë vendit dhe i tërhiqte në Shqipëri. Madje në disa raste, ka rezultuar se 34 vjeçari nga Kameruni u kishte marrë dhe prokur për të bërë tërheqje vet nga disa prej bankave në vendin ton. Nga hetimet u zbulua se këta persona kanë përfituar 4 milion euro nga disa kompani të ndryshme, duke i mashtruar ata.
madje në emër të llogarisë një biznesi me shitjen e gurëve të çmuar, për punimit të arit dhe metaleve të tjera të ralla, janë dërguar para nga Polonia, në një rast 300.000 euro, dhe në një rast tjetër 45.000 euro. Katër të arrestuarit këtë të shtun dolu në gjykatën e Tiranës për të njohur me masën e sigurisë, ndaj tyre u caktua arrest në burg. Dëshmitë e dy kamerunëve ishin kontradiktore. Donald Anu pretendoi se kishte ardhur në Shqipëri për turizëm, ndërsa Marie Goufan deklaroi se kishte ardhur në vendin ton për të bashkëjetuar me Donaldin. Shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesave pranë Ministrisë së Brendshme ka zbuluar 171 punonjës të policisë së shtetit të përfshirë në korrupsion gjatë vitit të kaluar. 45 prej tyre janë hetuar me masë sigurie arrest në burg. 171 punonjës policie janë proceduar penalisht gjatë vitit të kaluar në të gjithë vendin për akuzën e korrupsionit dhe shpërdorimit të detyrës. Referuar të dhënave të siguruara nga raporti i shërbimit për çështjet e brendshme dhe ankesave pranë Ministrisë së Brendshme, rezulton se 104 prej tyre janë oficerë të nivelit zbatues, si efektiv të rendit, patrullave të përgjithshme apo specialist zone. 66 punonjës të tjerë janë të nivelit të par drejtues, kryesisht drejtor dhe shefa komisariatesh, dhe një tjetër i nivelit të mesëm. Nga 171 punonjësit e policisë të proceduar në total, 45 prej tyre janë arrestuar dhe janë hetuar me masë sigurie arrest në burg. Hetimet ndaj tyre janë kryer kryesisht nga Prokuroria e Posaçme SPAK. Ky institucion, në bashkëpunim me SHÇB-n, kanë regjistruar 101 procedime gjithsej gjatë vitit 2020 për korrupsion dhe shpërdorim detyre. Numri më i lartë i oficerëve të proceduar dhe arrestuar kanë qenë në Tiran, Vlorë, Elbasan e Durrës, më pak në qytetet e tjera. Një pjesë e tyre janë akuzuar se nuk kanë monitoruar si ç'duhet zonat e mbjella me kanabis, ndërsa të tjerë për shkelje të ndryshme, mes të cilave edhe prerja e palishme e pyjeve dhe ndërtimet pa leje. Ndalemi tek politika, përmes një video me deklaratat e Kryeministrit Edi Rama, Partia Demokratike tregon faturën financiare prej 427 milion euro që shqiptarët do të paguajnë për humbje në gjyqet e arbitrazhit ndërkombëtar. Sipas PD-s, kjo shumë nuk do të shkojë për spitale, shkolla, kopshte, investime në infrastrukturë apo ndihmë ekonomike për njerëzit në nevojë, por për të paguar dëmet e shkaktuara nga një pakicë që ka shkatruar ekonominë dhe po varfëron shqiptarët. Më 8 prill 2021, Partia Demokratike ka depozituar në SPAK kallëzimin për çështjen Beketi. Ne presim që ajo të hetohet me përparësi sepse çdo orë vonesë tashmë përkthehet në një dëm ekonomik të pakthyeshëm për qytetarët, deklaron PD. Flasim për situatën e COVID-19 në vendin ton, numri i të infektuarve është më i lartë se ai që raportohet zyrtarisht. Kështu mendon drejtori i urgjencës kombëtare Skënder Brata, i cili shpjegon se varianti Delta që dyshohet të ketë hyrë edhe në vendin ton, shfaq shenja të ngjashme me ftohjen. Kjo bën që shumë persona të mos i konsiderojnë simptomat dhe të mos kryejnë testin për COVID. Në dy javët Vendet e infektuarit me koronavirus janë trefishuar, por shefi i urgjencës kombëtare mendon se shifrat janë më të larta sa ato që raportohen zyrtarisht. Të prekurit ngatërojnë shenjat me ato të ftojes nga kondicioneri dhe neglizhojnë kryerjen e testit për COVID. Ndërkohë të konfirmuarit pozitiv, sipas mjekut Skënder Brataj, po shfaqen simptomat variantit Delta. Shenjat kryesore janë ngatërojnë më shumë me ftohjen, sidomos në periudhën e tanishme ku njerëzit mendojnë se përdorimi i ajrit kondicionuar si në makinë dhe në shtëpi është dhe është tipik, kuptohet që jep atë simptomatologji me dhimbje të fytit, me sekrecione nga hundët, por është edhe tipike e variantit Delta, dhimbje koke, dhimbje fyti, rrufa, edhe temperatura i shoqëron shpeshherë. Jo si në momentin e parë me 39-40, por edhe një temperaturë subfebrile është karakteristike e Delta virusit. Një gjë tipike e Delta virusit është sidomos dhe diarreja. Kështu që është një neglizhim nga ana e qytetarëve duke interpretuar në këtë mënyrë ose format e leta thotë hëmëllja e bëra tamponin çfarë do të ndryshojë. Për fatin e mirë nuk ka forma të rënda. Mutacioni indian i COVID që mendohet se ka hyrë dhe në Shqipëri, përhapet më shpejt se ai klasik dhe britanik.
Këtë periudhë, drejtori i urgjencës parashikon rritje të infektimeve. Periudha e inkubacionit është më e shkurtër, nga 6 ditë që ka qenë për variantin anglez, ka zbritur në më pak se 4 ditë te ky. Shpeshtësia e përhapjes është më e madhe, por sidomos karakteristikën e studimit të fundit është fakti që ka një përqindje shumë të lartë si virus, është mbi 1000 herë më i përqendruar se sa varianti i fillimit të Wuhanit apo varianti anglez dhe variantet e tjera. Gjë që e bën gjithmonë më të rrezikshëm për sa i përket përhapjes, sipas me mundi e të prezente edhe në Shqipëri. Ky numër i rritur në këtë moment tregon një, si thua, një trend të tillë, por që do të ketë ndoshta akoma dhe rritje të numrit të tyre përsa i përket periudhës në vijim, sidomos nga shtatori e tutje. Për të shpëtuar komplikacioneve nga virusi Delta, ekspertët e shëndetësisë vijnë thirrje drejtuar qytetarëve për të marrë të dyja dozat e vaksinës anti-Covid. Ekspozimi në ujin e detit apo pishinave shkakton dëme në vesh dhe hund. Mjekja ORL Holta Sulej në Spitalin Higeja thot se në ver ka një numër të rritur pacientësh të cilët ankohen për këto probleme. Ajo ka edhe disa këshilla për këtë pjesë. Stina e verës shkakton probleme me veshët dhe hundën. Kjo për shkak të ekspozimit në ujin e detit apo pishinave. Mjekja ORL Holta Sulej në Spitalin Higeja thot se gjatë konsultave vjet re një shtimi rasteve të këtyre problematikave. Problematika kryesore e sferës ORL në periudhën e verës, do të thoshim që pjesë më të madhe të kësaj problematike e zënë problemet e veshit, me otitet eksterne, por jo rallë edhe me otitet media, me efuzionet timpanike e të tjera. Por nuk ngelen mbrapa edhe problematika e infekcioneve të hundës me rinitet, me rinosinuzitet, apo me tonsilitet që hasen shpesh në këtë periud, për shkak vetë të përdorimit të kondicionereve, të ndryshimeve të temperaturave në mënyrë të menjëhershme. Dhe statistikat e konsultave gjatë ditës, shohim që rritet përqindja e problemeve të veshit, por nuk ngelen mbrapa dhe këto problemet të tjera. Përsa i përket problemeve të veshit, otitit eksterne janë ato që janë më të rëndësishmet, për shkak të ekspozimit ndaj ujit pishinave, për shkak të ekspozimit dhe otitit eksterne që e në shpesh infekcioni i veshit ose smundja e veshit të notarit, dhe kylloj ekspozimin sigurisht është më i shprehur në verë. Si pas mjekes, edhe kondicioneri mund të ndikoj në këto problematika. Këshilon që të shmanget ndryshimi i temperaturave ekstreme, kryesisht gjatë udhëtimit me makinë. Ndryshojmë temën e informacioneve, një hoteli veçantë është hapur së fundmi në Shkodër. Me 5 yje në Golden Palace, tradicionalja shkrihet me moderne në dizajn, arredim e kulinari. Golden Palace është hoteli miri në Shkodër me 5 yje, që ofron komoditet, qetësi dhe shërbim cilësor. Golden Palace është hoteli i cili është i vendosur më në qendër të qytetit të Shkodrës, i cili është krijuar si një ambient mjaft i këndshëm dhe mjaft familjar për çdo njeri që futet këtu. Dhe është si një, themi kështu, një gur i çmuar në fushën e turizmit, jo vetëm për Shkodrën, por edhe më gjithë. Me një staf të kualifikuar që klientit të ndjet sa më komod dhe si në një ambient familjar, ky hotel ka shumë mundësi dhe përparësi për të qenë zgjedhja e dur. Një impart jo të vogël në disa aspekte, të referuar në aspektin ekonomik, në aspektin urbanistik dhe në aspektin zhvillimit të turizmit në rajonin e Shkodrës. Shkodra ka shumë për të ofru dhe ne si hotel e kemi nërtu dhe më thonë që ti ofrojmë një vlerë të shtuar si Shkodrës, si edhe klientave që vinë të. Në dispozicion për klientët janë 68 dhoma me tipologjit të ndryshme. Loma teke, me loma dopio, kemi loma deluxe dopio, që janë për një klient cili kërkon disa hapsirë dhe kushte më të mira, pastaj për kalu të lomat familjare dhe suiten e cila ka kushte. Si shifet edhe në pamjet, arkitektura e nërtumër të lomë është bashkohore, dhe pozicionet, vendosja, shtratit dhe karrikeve dhe shërbimeve tjera, shifet që janë të ndërthura në mënyrë që klientit të ndihet sa më komod, të ndihet sa më rahat. I hapur së fundmi në Shkodër, i pasur me kuzhinë tradicionale, por dhe të huaj, me restorantin dhe barin
është një zgjedhje që mund t'i vinë ndihmë turistëve shqiptar. Një restorant i cili është i ndërtuar që t'i japin klientit një kuzhinë tradicionale, një kuzhinë të pasur dhe kur çdo kush që do të provojë shijet tona me siguri që do të dalin shumë i kënaqur. Qetësia dhe siguria garantuar, parkimi, suitat, komoditeti dhe afërsia me të gjitha sajtet turistike të qytetit të Shkodrës e bëjnë Golden Palace më shumë se një hotel. Dhe së fundmi në kultur, fëmijët janë qendra e pikturës Albana Shoshit. Artistja në një intervistë për ABC rrëfen se eksplorimi botës fëminore prej 20 vitesh e çoi atë në krijimin e unit të saj në pikturë. Piktori Albana Shoshi na mirpret në folezën krijuese, që ndan me të atin piktorin e njohur dhe artistin e merituar, Zef Shoshi. Ajo lë penelat më njan, ku është duke dhënë dorën e fundit, një pikture të fëmirisë së saj. Coincidence është pikërisht më të atin. Me sy të lirë të shpejt, në këtë studio, vjen rre ndryshimet me styre, në penelata e ngjyra. Por si emrues të përbashkët, ata kanë figurë njerëzore, e parë krejt ndryshe. Artistja që tashmë ka krijuar portretin e saj, sidomos me ciklin e fëmijëve, pranon vështirësitë në fillim dhe bezdisjen e krahasimit me teatrin. Për mua është kënaqësi, domethënë që të krijoj, të kem krijuar ndoshta figurën time, portretin tim që të jetë ndryshe nga vajza. Se me thënë të drejtën, në fillimet e mia gjithmonë më identifikonin me vajzën e Zefit. Dhe kjo ishte pak e bezdisme, sigurisht ishte isha e re dhe nuk isha kriju akoma atë individualitetin tim dhe ndoshta kjo ishte arsye që mu më shqetësonte. Me pjekjen e personit tim, fillova pastaj aktivitetin tim, mënyrën time të pikturuarit. Dallimi i dy frymave të ndryshme në pikturë dhe përplasja mes brezave ekziston e këtë. E po natyrshëm piktoria. Ti jepte një këshill babai ku bezdisesh nga krahasimet me të? Këshilla vazhdimisht më ka dhënë, sepse ai, domethënë isha e njëjtit fushë, njëjtë profesion dhe normal gjithmonë e shihte më si kritik. Gjithmonë më bënte vërejtje. Më thoshte kjo rrin ose kjo më pëlqen. Gjithmonë e shikonte edhe ai me atë syrin e vet, domethënë sepse ai ka atë mënyrën e vet konceptimit gjërave, un kam një këndvështrim tjetër. Edhe nganjëherë edhe përplaseshim. Pse vendos këtë me këtë kokën shtremër ose pse këtë e ke prerë ose pse ndoshta ai është më kërkon atë përkorjen, për sosmërinë, atë kompozimin e qartë, të plot. Janë disa rregulla që kanë qenë më të përshtatshme për periudhën e dikurshme. Un kam tendencë që ti i thyej paksa. Kur komungul e herë them jo. Un kshu do ta bëj. Ti bëj si duash ti. Prej 20 vitesh Albana Shoshi sjell në Telajo fëmijët, nisur nga një fotografi e fëmijëve të saj, kurse si e zën peng e kujtimeve, por e çasteve të çlirta. Kisha 2-3 foto që mua më pëlqenin, edhe thash pse mos i bëj pikturë. I ktheva në pikturë, ishin pëlqyer. Më pëlqeu dhe ajo lloja mënyrës ashtu naturale, realiste, por më tepër më pëlqente edhe marrëdhënia që krijoshin personazhet aty brenda. Edhe në këtë mënyrë pastaj vazhdova, nuk është se kisha në një qëllim caktuar të bëj fëmijët. Por situatat ishin ashtu dhe më pëlqyen ato. Ndoshta është edhe kështu inkonsciente, nuk e di, domethënë. Ciklin e parë kam pas me fëmijët e mi. Është atmosfera ime që më ka rrethuar në atë periudhë dhe pastaj më ka shoqëruar më vonë. Po. Nostalgjia riktheu në çastet e fëmirisë së saj, që i përktheu në pikturë. Unë u riktheva tek fotot e vjetra. Kisha shumë nostalgji, ajo atmosfera që krijonin fotot, situatat, fotot ishin shumë të bukura të bëra nga një aparat i vjetër, nga i ngjysh, edhe kishte shumë ndjeshmëri si foto, por
Tjetër ishte edhe marrëdhënia që krijoni situata e fotos, ndjeshmëria, tonalitetet që ishin aty. Domethënë krijonte një gjendje sigurisht e pak irreale, si pak si në ëndër, si nuk ishte diçka reale normalisht. Dhe mund ndoshta e kuptoj e lidhja edhe me kujtimet e vjetra. Edhe kjo ishte shtys për të bërë këto piktura. Megjithëse tashmë ka nisur një cikël të ri, që ka të bëjë me ironinë e festave. Her pas here, kthehet edhe te uni i saj intim. Megjithëse tash jam fokusuar në diçka tjetër. Po i braktis fëmijët. Jo, aty i kam aty her pas here. Domethënë është kështu, është një kënd intim i imi që kthehem her pas here, edhe që më relakson, më jep kënaqësi. Si më thënë, kthehem me një farë rehatie, për të qënë pak në atë unin tim, në këndin tim të rehatë, që me kupton? Pra nda i kthehem e më rrasirë. Ajë, po e shtë të gujta në shumë, që ke mbyllur këtë cikli 20 vjeçar me fëmijët për të hapur një cikl të ri? Po kam një cikl të ri, mbi një situatë, një feste. Për sëri festive? Feste, por e parë me një sy pak ironik, si me thënë, me një sy. Festojmë në kuadrin e disa klisheve. Festojmë për të festuar. Festojmë për të kënaqur me këtë ide. Dëshira për t'i ekspozuar këto piktura, pas interesit edhe të galerisë 70, ekziston, por jo nguti, pasi ajo gjithnjë është e matur në atë çfarë bën në pikturë, e gati e vetë mjaftueshme, me të ndjerit mirë me veten. Përballë krizës, sfidat e teorisë dhe politikave ekonomike. Është ky libri i fundit i Anastas Angjelit dhe Adrian Civicit. Dy profesorët kujdesen që përmes këtij botimi të japin përgjigje shumë pyetjeve që shqetësuan shoqërinë gjatë pandemisë së COVID-19. Ai rezistoi krizës së COVID-19, shkolla klasike e ekonomisë, a duhet të ndërhynte shteti në politikat monetare dhe ato financiare? Këtyre dhe të tjera pyetjeve që lindën gjatë pandemis, profesorët Anastas Angjeli dhe Adrian Civici i japin përgjigje në botimin për ballë krizës, sfidat e teorisë dhe politikave ekonomike. Ky libër vjen pas kriza ekonomike në kohën e koronavirusit. 10 vit pas botimit të pjesës parë, ne vim me një vështrim të ri, me një vështrim më konkret, ashtu si kur ishte konkrete, edhe vetë kriza dhe dha efektet e saj. Botimi i cili merë përsi për t'i api përgjigje disa pyetjeve, disa dilemave, të cilat gjatë gjithë vitit të krizës ekonomike, kanë qënë pjesë e një debatit madhe, një diskutimit madhe të shkollave ekonomike, të mendimit ekonomik, të politik bërësve, të liderve politik, të institucioneve ndërkombëtare, pyetjet të cilat vazhdojnë të diskutojnë dhe sot. Çfarë na pret në të ardhmen është një kohë krete e re, krete ndryshme me sfida të mëdha. Dhe në këtë kontekst, me këtë lloj përgjegjësie dhe përgjegjshmërie në mënyrë modeste, edhe ne jemi përpjekur që më tepër në fushën ekonomike, financiare, po dhe sociale apo mjedisore dhe vendimarrjes politike, të mundi përgjigjeshim kësaj sfide. Për ministren e ekonomisë Anila Denaj, ky botim është një ftesë për reflektim. Është e vështirë të parashikosh sot, të ardhme në afërt, dhe diskutimi mbi këto mendime vlen mes të gjithë palëve dhe gjithë aktorëve. Kur lexon librin, sigurisht mendon që a mund të bëj diçka më mirë vitin e shkuar, a mund të bëjmë diçka më mirë këtë vit, për të gjykuar pastaj mbas një viti përsëri. Përballë krizës, sfidat e teorisë dhe politikave ekonomike u promovua në mjediset të Universitetit Mesdhetar Shqiptar, në prani të personaliteteve të ekonomisë dhe